vazhdojmë përsëri të arktohemi. Tani do të kemi muzikë, por thoni ju me vete se kush do të vi, edhe unë tham kush do të jetë, po në kam shkruajtur këto dhe do e lexoj. Kemi muzikë ritmike, e është Brikena Kastrati me këngën Ty. Jo mua, s'ma ka kushtuar këtë këngë, por nuk e di kush. Ti thot këngës Brikena. Falma, falma, edhe zemrën falma. Po në ti jemi, unë e jotja. Leta